Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Jam sot këtu pranë jush për të ndarë historinë e radhës. Një histori tepër e dhimbshme, një histori që të bën me lot. Një vajzë që sakrifikoi gjithçka për dashurinë dhe më në fund mori atë që nuk e meritonte. Sakrifikoi dhe gjakun. Nuk e di nga t'ia filloj. Ndoshta nga dita kur e pashë për herë të parë. Ishte një mëngjes i zakonshëm, por për mua ajo ditë do të ndryshonte gjithçka. Ai me buzëqeshjen që të ndalte frymën, me zërin që dukej sikur të përkëdhelte shpirtin dhe me sytë që më dhanë një arsye të re për të jetuar. Që nga ajo ditë çdo gjë mori kuptim. Çdo ditë që kalonte, unë dashurohesha më shumë. E bëra qendrën e jetës time, frymën e çdo mëngjesi, lutjen e çdo nate. Ai ishte gjithçka që unë e kisha, gjithçka që unë e doja, dhe për të bëra gjithçka. E dija që nuk ishte mirë ekonomikisht, kishte halle, borxhe, probleme që e ndiqnin kudo. E shihja sa i lodhur ishte dhe më dhimbeshte shpirti. S'mund ta duroja ta shihja të mërzitur, ndaj fillova të bëja çfarë s'ka bërë askush për dashurinë. Fillova të shes rrobat e mia, pastaj stolitë, pastaj dhe telefonin. I thoja vetes nuk ka gjë, rëndësi ka ai të jetë mirë. Kur më duhej të paguaja diçka, por s'kisha para, dhurova edhe gjakun tim. Jo një herë, por disa herë. Vetëm që të merrja pak të ardhura për t'i dërguar atij. E bëra me dashuri, me zemrën plot shpresë, sepse besoja që dashuria jonë ishte e përjetshme. Por ndonjëherë jeta nuk është e tillë. Një ditë filloi të ftohej. Fjalët e tij u bënë të shkurtra, të thata, telefonat gjithnjë e më të rralla. E dija që diçka po ndryshonte, por nuk doja që ta besoja. I thoja vetes, lëre është i lodhur, ka probleme. Më do, por nuk mund të flasë shumë. Eh, sa budallaqe isha. Derisa një ditë nuk më mori më kurrë në telefon. Asnjë telefonatë, asnjë mesazh, asnjë shenjë jete. U bënë 3 vite që nuk e kam dëgjuar zërin e tij. 3 vite që çdo ditë zgjohem me lot në sy dhe fle me një boshllëk që nuk mbushet dot. Kam pyetur veten mijëra herë. Çfarë bëra gabim? A nuk mjaftoi dashuria ime? Apo e bleva dhimbjen me duart e mia? Sepse unë shita gjithçka që unë kisha, edhe gjakun tim për të, dhe për t'i dhënë atij një jetë më të mirë. Edhe ai çfarë bëri? Më la mua në rrugë. Ditët e para ishin ferr. E mbaja telefonin pranë jastëkut duke pritur ndoshta një sinjal, të paktën një fjalë më fal, një më mungon. Por heshtja ishte përgjigja më e rëndë. Një heshtje që më vrau më shumë se çdo fjalë. Njerëzit më thonin, harroje se nuk ia vlejti. Por si të harrosh dikë që për të cilin ke qenë gati të japësh jetën? Kur çdo kujtim të ndjek, çdo aromë të kujton. Vetëm atë dhe çdo natë ëndërron fytyrën e tij. Sot pas tre vitesh ende s'e kam harruar. Edhe pse më la. Edhe pse më shkatërroi. Një pjesë e shpirtit tim është ende me të. Sepse dashuria e vërtetë nuk vdes. Ajo vetëm mëson të jetojë me dhimbjen. Eh, shpesh shkoj në vendin ku takoheshim dikur. E ulur në të njëjtin stol. E shikoj qiellin edhe i flas. I tregoj se si më mungon. Se si çdo gjë më duket bosh pa të. Ndonjëherë më duket sikur e ndjej pranë si një frymë që më përkëdhel flokët. Por kur e kthej kohën, edhe kur e kthej kokën time pas. S'kam askënd, jam vetëm unë. Me kujtimet edhe me lotët e mi. Në këto tre vite kam mësuar shumë. Kam mësuar që dashuria s'mund të blihet me para, me sakrifica, por as edhe me gjak. Kam mësuar që disa njerëz të duan vetëm kur ju duhet diçka nga ty. Dhe kur e marrin atë, të harrojnë, sikur ti nuk ke ekzistuar fare. Por sërish nuk mundem ta urrej, nuk mundem ta mallkoj, sepse një pjesë e shpirtit tim është ende në duart e tij. Ai ishte dashuria ime e parë, edhe ndoshta e fundit. Ndoshta një ditë Zoti do të ma sjellë përballë. Jo për ta rifilluar, por vetëm për t'i thënë faleminderit që më mësove si dhëmb dashuria. Ka netë që ende qaj. Jo më nga malli, por nga boshllëku që më la. Kam frikë të dashuroj sërish. Sepse ndjej sikur s'kam më shpirt për t'i dhënë dikujt tjetër. Gjaku që dhashë për të ishte gënjeshtër premtimi që s'u mbajt kurrë. Një premtim që më kushtoi i gjithi. Por sot kam mësuar të jetoj me dhimbjen. Kam mësuar të qesh edhe kur zemra më qan. Kam mësuar që disa dashuri nuk janë për t'u mbajtur, por për të të mësuar. Nëse ai ndonjëherë po e dëgjon këtë, dua t'i them vetëm kaq. Unë të deshta me shpirt. E shita gjakun tim. Të fala gjithçka që kisha. Edhe vetveten. Por ti më ktheve në hi. E sërish unë të fal sepse edhe pse më dhëmb, ende të dua në heshtje. Kjo është historia e një dashurie që u bë plagë. Historia e një vajze që dha jetën për dashurinë dhe mbeti vetëm me lotët e saj. Në fund dua t'u them gjithë vajzave që më dëgjojnë, mos e shisni shpirtin për dashuri. Mos e dorëzoni veten për dikë që s'e njeh vlerën tuaj. Dashuria e vërtetë nuk të lë në rrugë, ajo të ngre lart. Dhe nëse ndonjëherë bini si unë, ngrihuni, sepse një ditë dikush do t'ju dojë pa ju kërkuar asgjë, as gjak, as dhimbje, veç shpirtin tuaj të pastërt.